Dat jullie ons jaar het fokussen in het thema partij ook eens hebben kunnen niesten voor dat is die derde partij schaar schoen schaar schaam uur van besiemen alle ons voorspannen de provincie. Want daar buiten toe ja, jam dus je hoeft met fokussen maar schoen chef het partij ook eens zat. Dat gaat jou en tieten je met je weer hier de kansen per punten je weer iets te zwaaien. Van deze schoen checken die ons kennis aan me nemen. Kunnen niet zo veel aan jullie. Zo van de Halil, de persoon die de media. Jag får se lite kolleg, antar tre italienses. Det finns ju kanske farliga för Britien. Kan vi inte känna att man är kvidesme. För nu blir mara med det här. Ni är på att vi får en del progressivt i EU. Med det här, Gjöve. Eller med det här sya är dagligast bara just att oss massor med Unioft U. För ni process, för att det är respektuellt. Dat spreken met de menioje, dat je ziet dat daar we ze, die persoon alliances, die men doet na de roon allians, zodat de rest die paar te weten praatje per lengroen, jan plat, die zijn in mené, per jodzit, per plat hier, ik zou zeker aan met nee ze bon, per respect de collega presenters, professor doctor W.B. Meri, is de zijn een weer Russe economist en diplomaat. Zewat Parduzi, expert in fusse resources en humane. Sbjörn Sula, master in scienza en technieken. Navinat Sherifi, CEO van Sherifi Trading, LTD London. Pastai was doing so met plat professionisti Almedina Berisa, doctores. Arbon Thaci, master in Zetaris. Naim Lucy, isipulgosu politiek, invadidi luftes, sedentare, poete, publicist, ninieri respectum. Minora Mehmeti, doctores, Elhamid Demiri, master in scienze farmacis, Leutrim Himai, master in ceverisis locale, Elbunit Cruziu, doctor, Recep Spahiu, geograf, Valbona Mehmeti, pra filologie de Giuscipe, Valon Pestisha, designer de stilist, Bujar Pestisha, stilist, Bujar Berisha, Fakulteti ekonomik, fra Leutrim Gash in der Mars, Valon Bityq in der Mars, Ardit Hasanaj in der Mars në Ferizaj, Faton Haji Salihu in der Mars në Ferizaj, Leura Sopa ekonomiste, Anduena Tahiri, pra drejtoresh ekzekutive, të një organizat, pra Amol në Ferizaj, Festivali Fmive, Kustim Metushi ekonomist, Pranvera Berisha, Fakulteti Mjekësis, Samid Emiraj absolvent, Fatima Aliu, studente, administratës publike, Teuta Mustafa, studente, e Fakultetit Shkencave Politike, Donijet Bekteshi, studente, Mbar Malici, studente mjekësisë, Flatra Asimi, studente juridikut, Aulon Maloki, studente, Elami Avdyri, studente, student, Blerim Vitija, student, Flamur Agaj, student, Gramoz Agaj, student, Arjen Latifi, student, Arbër Gashi, student, edhe Dit Mazrekaj, student. Nëse kom arru, Donijerin, më falni, pra kolegë gjithë mirë se keni arë. Puna e demokracisë edhe detyrat e demokracisë vazhdojnë gjithë jetën sa një vend ka demokraci. Edhe demokracia bëhet më e mirë edhe duke i bëhë partitë më të mira. Partitë politike gjitha, ardhja ju i qatë është edhe porosi, pra për një aleancë më të mirë. Ju falenderojmë besime, ju shprejmë mirë se ardhja dhe një kosisht përkrahje për ju, pa për ju gjithë. Falenderojmë shumë. Media, këta të isha me njoftu, pra këte proces të fillum të vit, do t'i përgjigjemi edhe këtu në selin qëndrore, edhe në për komuna, interesimit, kërkesis, besimit qytetarve, pra dëshires
me qenë aleancë, me kontribue në proceset e vendit tjetës tonë, politike, qeverise, për mes aleancës. Ju falendete dhe herë, mi se keni arë. Nëse keni ndonjë pyetje, po ju urdhoni. Urdhoni koleg, koleg. Unë kam qenë një takim në Suarek, ku kanë qenë një numëri madhe i strukturave të atjeshme, edhe deputeti Kuqi, atë është ruë tema e kërkesës deputeti Kuqi për dorëheqje, pra baza, struktura e Suarekës kanë qenë kategorikë kunder, dhe kanë kërku pëjti që ajë mos me bo një gjatë tim. Për këta shqyëm koni të tiru me dhone, pra, në emër të gjitha tyre që i kanë besu, zotit Kuqi, që ajë mos me bo një gjatë tim, nuk është koha sot me ilonë proceset në rrugë. Pra dhe qështja liberalizimit e ka një vonesh, po jo i ndëgju të sot deklarimet për i Berlinit, unë disa herë ju kom thonë që nuk kemi dërzumë në të temë, shtu që besoj që i s'ka me i bo nevoj fare me shutu më atë tjetë. Nëse s'keni pytje tjera, media, po, ura. Ju kam thënë shumë sinqerisht që është kërkesë legjitime, pra, kanë kuptuar çdo gjë tjetër. Legjitim është edhe votimi i ligjit për pagat, ligjit për dialogun, pra, ne jemi në mirë kuptim të tyre kërkeshave. E thonë, dedin nuk muj me komentu këte, pra, së është detyre jemi a komentimi i kësaj, është qeveria Shqipërisë, nuk është detyre jemi a me komentu. Por nuk kanë drejt me komentu, për shkak vështë që është qytetari Kosovës, nuk kanë drejt, është e qështje e institucionet të Republikës Shqipërisë, dhe i respektuojmë qëndrimet e tyre. Atere, media, e kemi lejen e juje. Kolegë, faleminderit shumë. Lill, nëse me qenë së është edhe kësi drejtues duke ndodhë, unë e po propozoj që të takohëm në këto ditë që po vinë, qoftë edhe në jeshtëm, ose në këto ditë që po vinë, mbajmë një takim për bashkët, për shkak se kemi vetëm një salë që është sipër, edhe është zërë me zhvillu një bisedë për bashkët tani për dhejë sa po ndodhë kjo kësi drejtues. A të tishtë dhe ju da kërë qështu? Falendeje qumë, atere. Falendeje qumë, e me të mira. Të durë për jafi. Falendeje qumë, mishë, falendeje qumë. Falendeje qumë, falendeje qumë. Falendeje qumë, me të mira. Me të mira, falendeje. Falendeje qumë, falendeje qumë. Falendeje urime, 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 falendeje. Urime, po ashtu, falendeje qumë të shimë. Falendeje qumë, falendeje qumë. Falendeje qumë, me të mira, falendeje. Falendeje qumë. Parendejo, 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 parendej